në komunës së zotëri Ismail Latifin, ndërsa tani para jush ftoj zotërin Vajdin Berisha, kryetari organizatave të dala nga lufta e UÇK-s Dega në Rahovec. Të nderuara familje, të dëshmorëve Bekim Gashi e Dalip Behra, të nderuara familje, të dëshmorëve të pranishëm në këtë tubim, të nderuar deputet të parlamentit të Kosovës, të nderuar i general Enver Cikaqi, kryetari i komunës zoti Ismail Latifi, të nderuar të pranishëm, të nderuar bashkëluftëtar. Datat e rënieve të dëshmorëve në obligojnë ne të gjallëve që të respektojmë ato, sepse e respektojmë gjakun dhe respektojmë historinë tonë. Për fat të keq, historia jonë është mbushur me ngjarje të tilla, sepse pati shumë rënje, pati shumë sakrifica, pati shumë ngjarje të tilla. Edhe Bekimi e Dalipi, tani dëshmorët të kombit nga Krusha e Madhe, u mobilizuan së bashku me shumë shok nga Anadrini dhe nga të gjitha vijësat shqiptare, u bashkuan në luftë për shtirim dhe bashkim kombëtar. Ata ishin gjithmonë të gatshëm të japin atë që kërkonte Ardheu. Ata, duke qenë ndër të parë të angazhuar dhe të rallitur për krah komandantët legjendarë të Amjashari, u bën pjesë e historisë dhe vetë historia. Përmendorët e dëshmorëve që sot shkelqejnë të gjitha anët, janë treguesi më i mirë i përpjekjeve tona për liri. Të njëjtën sakrificë bën edhe bejt tuaj dhe bashkëluftëtarët tanë Bekimi e Dalipi. Tashmë të nderuar të pranishëm, emrat e pavdekshëm të dëshmorëve i gjejmë në ballë të institucioneve kulturore, edukative e sportive. Pavarësisht faktit se në luftën e fundit Serbia vra rreth 15.000 civilë shqiptar, deri më sot Deuleksi nuk ka arrestuar asnjë ekzekutor serb të këtyra mirë njerëzve të pafajshëm. Kjo mos kriminalë serb është instrumentalizuar nga autoritetet serbe për të destabilizuar në vazhdimësi Kosovën. Sundën mbi luftëtarët e lirisë me atakuza monstruoze dhe raportet patërpsisht fyse për luftën e drejtë të popullit shqiptar janë sulme në themelit të shtetit Kosovës. Ata që dje e sot uhunë në ndjekje të sirenëtarve nuk shojnë apo nuk duan të shojnë gjithë atmori varës të fëmijëve, grave, burrave, andëkën trojeve tona. Ata nuk duan të shojnë gjitha të dëme materialet e shkaktuara nga njësit famkeqe sebe. Nuk duan të shojnë atë mëri njerëzit të gjithuan nga pushteti e Egar Gjekatar sebe. Të nderuar të panishëm, do t'i përkulemi me respekt dhe për së malë të luftetarëve të liris, dhe për së dëshmorëve të avdheut, jo vetëm nga kifshat, po në këntrojeve tona. Krenaria juaj dhe të kalimi i dhembis dhe vështesive me kaq dinitet, ne na bën të jemi bashkëdinë tuaj të përheshëm, por edhe nxitja jonë për të ruajtur së bashku vlerat tona kombëtare që i trashëguam nga dëshmorët e kombit. Ju duhet që edhe në të armët të jeni aq krenar, si dhe deri me tani, dhe të ndikoni që ne të jemi me të vëmendshëm në veprimet tona të përditshme, në mënyrë që të kemi shtytjen në duhur që të punojmë për një të armë më të mirë të pasardhësve të dëshmorëve. Të nderuar të pranishëm, me dëshmorën dhe prezencën e juaj në këtë tubim përkujtimore, ju nderoni dhe respektoni sakrificën e këtij populli, nderoni mundin dhe djeshën e luftëtarëve të lirisë, nderoni gjakun e Dalipit dhe Bekimit dhe gjithë dëshmorëve të tjerë, ju nderoni historinë tonë më të re. Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës do të jetë gjithmonë në mbështetje të këtij ideali dhe në vazhdimsi me të gjitha mundësitë veta do të jetë e vendosur si të vazhdoj rrugën e dëshmorëve të kombit. Lavdi dëshmorëve të kombit, Bekim Gashi, Dalip Behra, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit.